Kulturi s'ka vend, ku britmat dhe lotët bëhet trend. Banorët zihen për një karrige, ndërsa publiku sheh me habi pa ligje. Hey, Big Brother, çfarë loje? Reality show që s'ka realitet. Drama dhe komedi, një brez pavitës, të gjithë në ekran, po mundohemi mos e harrojmë. Një kërkon një të dashur për loj, tjetri shitet si filozof pa gojë. Një tjetër zbulon që është aktor, por roli i tij thjesht bërtas më fort. Ey, Big Brother, çfarë loje? Reality show që s'ka realitet. Drama dhe komedi, një brez pavitës, të gjithë në ekran, po mundohemi mos e harrojmë. Ju jeni me Radio Lyra. Njëri kërkon një të dashur për loj, tjetri shitet si filozof pa gojë. Një tjetër zbulon që është aktor, por roli i tij thjesht bërtas më fort. Skenare shkruhet, drama krijohet, pak lot nga syri, publiku emocionohet. Kush do dal, kush do mbetet, votoni tani, s'ka rëndësi pse. Mes batutash, boshe, puthje dhe fake, kush di të sillet si më i let? Ai që bëhet më qarak, me çmimin e madh dhe një sponsor nga ndonjë. Hey, Big Brother, çfarë loje? Reality show që s'ka realitet. Drama dhe komedi, një brez pavitës, të gjithë në ekran, po mundohemi mos e harrojmë. Ku mbaron ky cirk televiziv? Banorët bëhen një bashkë e gjithë. Instagrami plot me postime të reja, jetuar të gjithë. Tani më ndiqni me reci nga afër.